Das më nuk ma the. Nuk të ka bërë më ka jeti dirë tani. E bërëni? E planifikoni që ta bërëni? Si ka. Ama sa qatë e kam të përgjigjet. Si ka tani. Në fazën kur kërkon të Ivi, mua më kishin nërë dasmat majtë hundët. Po në që këndojën për pare? Tani që më ne më pushim, edhe asë nuk kam kënduar më për para. Them po, një me mund të bëjmë. Ama po e bëra, kam qek një ndërthurje, si tradicionale, si moderne. Dua për shumë që të fusa elementet traditës e vjetër, si dilte nusja, po dua ta bëj. Jesu, sa shumë gjëra. Sa shumë gjëra. Lërë, po se dua vetë. Flet alkoholi zemër, nuk fleti. Ja këzuar. Po mirë, do me thënë, do e kemi edhe një dasëm. Kismet, jo tashi, asi herë si ditë. Jo, këtë verë, jo, jo, kemi dasë më tjerë. Jo, këtë verë, di se po të që këtë verë do kështë dalajemi, po do me thëmë brënda një tre vjeqari, po them. Po, po, mi. E, pra. Shiko, do ishte bukura kësha bërë të dytin dhe pasaj të bëje dasën? Aho, pasaj të bësh të dytin, do sa të rritet i dyti, shkon shumë vonur ta. Po, tremi, tre vjetë pra the. Mërëna tre shëtë jemi, tre e kam vajnë. Do me thënë, ti sot në darkë do shkosh në shpije dhe... Ta shumë majnë tjetër.